momenti me u lidh me zotrin Latife, duke pas parasysh angazhimin e ti, që shishtin ato vendimet e para për juve? Po, shumë leti, i kom pramendu, e kom dit, kom pas parasysh. Kush është Smali, ja kom njoft, ja kom dit të kalonen, momentin që i me njoftu, dhe kom mendu, kom pranu që mëj mjë rezistu. Po veç nuk e besoj që paramendimet kanë qenë të një lojta me realitetin, mandej. Se besoj që dhe ti e bunaj herë nërvës kur su artë për shpia. O ta shë. Besoj edhe ti që momentin të tua. E bunë nërvës edhe tash. A bo, a? Po, i kalu sa ato, jo të mdoj. Qështë i kaluhën krizat që munden me i pas, veç përshka këtë angazhimeve të shumë të atë zutrit Smail? Po, ty pa, pas parasysh ato punët në djedha që është për djedhen, që është për shkojnë, pa që të soa tani, po bin nivel se nëtë me kalimin e kohës, pa të i kalojnë ato, se të pa gjithmonë ato angazhimet edhe për kuptojmë tani edhe vetë që pa u angazhu asë një punë u kryhet nëse rrimë mrena, nëse kyrin me mund, me këta ato mesin, veç të shkrunin letër. Zotri Latifi, qësh e qëtësoni zakonisht, zonjën Fatime? Po, tashun ne me familjen e kësaj Fatimes një jemi herët, jemi miqtë vjetër, tradicionalisht kemi miqësi, në familje me tradit, pastaj kjo ka vllaun dëshmorë, Said Krasiqin, që ka rënë me 29 janar të vitit 1999, dhe ai ka qenë bashkëveprimtar i imi në kuadrët LKQK-s, me pastaj edhe bashkëluftari i kuadrët UÇK-s, nuk e ka pas asë kjo të vështirë që të të përbaloj angazhimet cilat unë i kam në vazhdimësi edhe përgjësit që i kam marrë për Sipër, mandatin që i kam edhe besoj që mirë kuptohemi, në njëherë ka edhe tensione për shkak se të e sënë konë fëmija matë vegjel është pak problem, sepse kjo nuk e vozet makinën, bje fjalla, dhe në njëherë duhet me dalë edhe me makinë, kështë që mbetet mu e nga njëherë i vonoj në shumë aspektet cilat kanë bojnë drejt për drejt me familjen. Kjo në basë edhe përshka këtë angazhimeve cilat i kom, po besoj që mirë kuptohemi, sepse shumë punë që duhet mi bo për familjen, ndështë të spomrim mi bo me kohë, edhe kanë të drejt familjarët e mi, edhe djali, edhe vajzë, edhe bashkëshortja, që të më kritikojnë në njëherë. Gjithë pra, kur për planifikoj kam, po planifikoj ka gjithë me vënes me shku, zotja Fatime. Në për ora unë e vika ora 4. Ashtu, ashtu e vërtit. Bojmë do njëre planet, po shpesh nuk jem i sakt përshkak të detyrave që dalin. Në ty zonja Fatime, këna me shku në 2, e në fakt me konë në 12, se tu e ditë që këni me shku. Ose tu konë më ledhija në 2, ti tu i thonë në 12, që me qunë 2 ora sakt të veni atë. Ndoshta asi teknika nuk aplikoj, edhe se zakonisht nuk bëj hile, po ideja është që nuk i dhjetë se pozita e kryetarit komunës është e atë tilë, sidomos e kryetarit komunës, që ti ki plët detyrat planifikuara. Po edhe ka situata që dalin gjatë ditës, jënë të pa planifikuara, dhe tash i thu ti bashkëshortës ose vajzës, i thu pritëm në orën 12, po sënë mërinë në orën 12. O, shumë mirë ju kuptoj, se është takë si kur puna jo në media. Kur asë një erë, nuk mund është me e ditë nësa e krymë punën. Edhe shpesh kemi konflikte me familjarë, o nuk e di nësa kryot puna, kur asë një herë. Me gjithatë, unë e besoj që